Sa kemi ullheq burat nderuar? Sa kemi ullheq ne muslimanët? E kemi ullheq ne muslimanët 1450 vite me radhë. Që ta është futen prap në fjallët e përsëritura. E kemi ullheq me di valuta. Kalzon ju si njerëzve shka punojnë bank. Edhe kalzon ju guvernatorve të dolarit. Edhe guvernatorve të markut. Edhe guvernatorve të frankut. Kalzon ju se muslimanët, ato e dinë. Kalzon ju se muslimanët e kishin ullheq shteti 1500 vetë me di valuta. 1000 vetë dërhemi edhe 500 vetë lira osmanlive. Pa devalvacion, pa devalvim asnjëherë. Kalzon ju dinarxhive. Se ne kur ta ullheqim shtetin nuk jemi hajgare. Ne kur ta ullheqim shtetin, në shtetin ton ma lipsa nuk ka. Ate me ajona shtot lip për lipsat. Njerëzit qka lipin. Në shtetin ton lipsa nuk ka. Ne kur e kemi mledhë zeqatin në shtetin Katar, edhe janë angazhu pasanikat të gjithë zeqatin me evon. Kalzon ju botës gjëmatin dëruar se fukarave s'kan pas kujmi avon zeqatin. Se n'kan gjetë kujmi avon zeqatin. Nuk ka pas të varfër. Kur e kemi odhejt shtetin me Korani Kerimin, nuk kemi pas kuj me i dhonë zëqat. Për shkak se në mesin e shtetit Islam nuk ka fukara, nuk ka të varfër. Ketë punë e krinë zënginat, ketë punë e krinë pasanikët, ketë punë e krinë sistemi zekator. Gjëmatin dërshumë.